Amen.
tobie. Duch ewentualny gzymut, to kryśmy potelu tobie oso. Czy to wiemy, co cię se pokryje, podgidę na poszło. Jemy gzymut, ty mamy frytę do duła. No bardzo ty do Jezu Chryste lubili, co? Czy my duje to na prezbane, właśnie męż mi jest ten szeg. Bardzo cię do szeku i do szeku i do. Λετζίν πρελίβρι θεώσες προφέτ, ειάνι το κθέμι τα ζώτη. Αίν αβέρι κορτάρ κορτάρ, αί εδε δότ να σχερόιν να γοδίτη, πόρ εδε δότ να σχεντός. Πας δύ δίτς δότ να εκθέει γέτεν, τε τρέτεν δίτ δότ να τσόιν εκάμ, δότ γετόιμ νε πρανίν ετί. Λετανιόχιμ, λετανδιέκιμ πρνιόχιεν εζώτητ. E sigur si agimi ardhja e ti, do të vi por si shiu për ne i përshtatshëm, si shiu i vjeshtes që lagë token. Çka du të bëj për ty, o Efraim? Çka du të bëj për ty, o Jud? Rej më ngjesi dashuria juaj e kalon si vesa e nadjes. Këndej i latova me anë të profetve, i vrava me fjalë të gojës sime, gjyqje im do të lindë si drita. Dashuria e dua e jo flin, njohjen e hyjit më se holokaustet. Fjala e Zotit. Falenderojmë. Mëshirë për mua, o hyj, si pas mëshirë asata. Pash mirësin tënde shlyeje më katin tim, më laj krecisht prej më katin tim, e më pastro prej fajit tim. Sepse ti nuk kënaqesh në fli, e nëse të kushtoj fli shkrumbimi s'të pëlqejnë. Flija vërtet për hyjin, shpirti i pënduar, e ti o hyj nuk e përbuz zemrën e pënduar e të thërmuar. Pash mirësin tënde, o Zot, bëj mirë Sionit, ndreqi për sëri muret e Jerusalemit, atëherë do t'i pranosh flit e drejtsis, flit e shkrumbimit e të gjitha kushtet. Prej të gjitha paullsive tuaja, thot Zoti, e do t'u jap një zemër të re e një shpirt të ri. Zoti qoft me ju. Leximi i Ungjillit shenjt si pas Lukës. Në atë kohë, Jezusi ju tërgoj edhe këtë shëmbëllëtyr për disa që e mbanin vetën të drejt e i përbuznin të tjeret. Dy njerës Ungjitën në tempull për të lutur, njeri farizej, e tjetri të rëmbledhës. Fariseu
qiri në këmbë, lutej në vetë vete kështu. Te falenderoj, o hy, që nuk jam por si njerëzit tjerë. Cuba, te padrejt, kuror shkeles, ose si kytar kam bledhes. Agjeroj dy herë në javë, jap të dhjetën e krejt fitesës. Kurse të gamblesi, zuri vend në fund, nuk i behej asyt i ngre drejqilit, por rikte krahrorin e vete, thoshte, o hy, ki më shirë për muam katarin. Unë po ju them, kjo u këthyën e shtepin e vet ish fajsuar e jo aj, sepse kush do krenohet, do të përvojtrohet, ndërsa kush përvojtrohet, do të lartësohet. Fjala e Zotit. Kemi nevojë të kthehemi te Zoti. Nuk duhet të analizoj cëllët janë nevojat për kthim. Sepse janë të ndryshme në secilin prej nesh, në historinë e secilit dhe në përvojën e jetës së secilit. Një kishë pa u dhamë.
Ele te expressou na zona. Sepse miki ishë nuk shpreson në atë qëfar Zotë i ka përbëtuë nuk e kryu misionin e me. Jeni të lutëm. Të lutëm me gjithë zemër, të lutëm me gjithë shpirë, të lutëm nga afshi i zemërës tonë. Nërë që lukja jonë, të jetë vepruse. Ne nëzjesmi Zotin në përmjet e lukjes tonë, që të veproj në neje njëtën tonë, të veproj në kishë, dhe të ne veproj në botë. Kërështë ne lutëm, sepse pa lutje në tërësim e jetës tonë, betën e të vyshë të fatë. Por, kemi maksi në lutje tonë. Ndje vrindja dhe trishtim nga njerë, kër nuk arrijt lutën për ata që ma kërkojnë lutën. Ndanë prej me me shprejës që lutja ime do të ndikoj në jetën e tyre, në zgjidhje, në halëve, problemeve, dhimbjeve dhe trishtimeve. Pra ndaj vinë dhe e kërkoj lutën prej me. Se besoj që lutja ime, lutja jotës, dhe që babashtë, është ma e fuqishme. Përndaj, e janë i të krejhemi, e t'i kërkojmë Zotit në shijë, në shto, si që e thonë të psalmisti në strofën e partë të psalmit që e kemi lezuar. E t'i thojmë Zotit, ki i mshirë për mua obri, si pas mshirë e safë. Pash mirësi në tërë, shlyje në kakit të. Sepse kjo është lutja për mërë. Kjo është lutja për në katarë. Kjo është lutja e ati që ullë kokën për para Zotit dhe nuk kakë. Nuk ka fuqi për gritët për para Zotë. Nga ndjenja e fajsis, padensis. Dhe të thejme kim shirë për mua Zotë. Se nga t'janë nuk ka të nëse fejën publikisht për e jushë, ka shumë. Për ne nuk fejën e publikisht, ne fejën e imësisht dhe intimisht për e sotë. Dhe para e shahë, para ti që e përfaqësatë. Dhe në unë gjirë Jezusi, duke marë shembullin e krasimit me zdyve, e vlerëson më shumë lutjen e përvitnin e pëndesën e mëkatarit, se sa krenarin e të drejtë. Se se krenaria e të drejtë të është në vëriqme për Zotin. Sot e din, se sa të mirë jemi. Zot e ishqyrton dhe i njehë zemrën tonë. S'kemi nevojë t'ja shpalosim e atë. Po kemi nevojë të
përvitoheni për para ti. Kujne i përgjaj një? Kujne i përgjajon? Ati të paret? Apo këti dytet? Të drejtët që i thotë Zotët se qënë e qëfar janë këta? Apo më katarët që thotë që së qëfë se qëfar janë mund? Njërësh, shumë ishte në rasta dhe jemi a i krenarit. Qëjtojme Zotët qëfar janë këta të vjetë? Lezër të motrat e mi. Në përvojën e jetës tonë, e ndam ish pëshen në grupe. Grupe që janë pro diçkas, ose për diçka. Grupe që janë kundër dikujt, ose që flasin për diçka. Dhe grupe që lutën për diçka, dhe kërkojnë të japin kontributin e tyre dhe e kërkojnë shtetjen e Zotit që të arrijnë diçka në këtë kishë. Dhe me këtë kishë, në këtë fakt, e qëfar është aja që neve në është dhama. Neve në është dhama i qëfiri. Zotin në ka besuve. Vetën e ti në duër tona. Veprën e ti në përmjet nëshë. Fatin e shpëtimit dhe shëllbimit. E du të dridhë një për para ti. E duhet të në dridhën buzët kër fillojnë atë flasën për njerë i tjetër. E kër fillojnë me gjykuë njerë i tjetër. Sepse ma të këqik, e ma të zi, bami ne që kërnikoj. Se sa shkaktarët e atyre kritikat. Në njerë kemë të drejtë. Por nuk na i për kjo e drejtë. Para më ndani. Neve sotin në këtësue, ta kryem vejmërën profetike në këtë popull, si shtash në fillim, për ta shpallë, për ta dëshmonë, në këtësu vejmërën e dashurisë e sotin tonë Jezu Krishtit për kishën, për botën. Nuk ka tjetër kush, Zotë s'ka tjetër kanë. Ka mund, ka dy, në ka nejës bashkë. Në është kjo kohë e Krishtë, dhe. Kjo kohë e shenjit. Kër ne kemi mundësi të ngritën e i përseri, si shtotë dhe profetit. Tretër dhe të të në ngritë në kamë. Pra parëm dhe të duhet të vetësohën. Dytën dhe të pëndohën dhe të lutën. Dhe tretër dhe të ngritën e përseri në kamë. Qohë një përseri në kamë. Qohë një në kamë. Jemi pite jetës, jemi pite Zotën, jemi me shkarë për apëshe, jemi të kushtumë. E le të dashmojmë Zotën tonë. Që
sigurisht që vreshtë është e madhë, e ne jemi shumë pak. Edhe si bari, edhe si kriq. Për shpirti Zotit është i madhë. Fuqia ati shpirti që ekziston me ne edhe kishën tonë, është tepër e madhe. Dhe ne mund t'ja dalim. E kjo ishte, është përfëndimi e meditimit. Në për Krishtin e Zotin tonë. Amen.
Pashtu pas ju së rjedarë, fa mori edhe kjojnë, për sëris falenderoj, u alam zansë dhe të dhe sa. Merni e pini të qëtë për i këti, kjo është kjojnë për i qatë të i beslidi dhe sëre dhe të rishua, që dhe të erdhë për ju e për shumë njerës, për faljën e ka, veri fe e për kujti. Misteri i fesë. Prandaj ato duke e përfituar vdekjen në gjallën e virit tan, po ta kushtoj rrugën e jetës dhe kërkun në shpëtimin. E po të falenderoj që na dëgjove të qëndrojmë para tij e të shëndetim.
po të lutemi në përvizim, që shpia që shenjë të në bashkojnë në trup të vetëm, të gjithë ne që më mëmë të jesë në korpit e qatë në dhe të vjerë në mendë, o Zotë, për kishën tënë dhe të shpërtarë në katranë të botës, për sose dhe të shuriva është për Papa Don Francesco, me i të shvindorë të pranishëm dodën dhe me gjithë lejërin të këtë. Dhe të vjerë në mendë, edhe për vezët dhe motrën tonë, të cilët përshuan me shpresë të gjaldjes dhe për qitha ta që ti që në pëshirën të ndë e pranoj edhe ata në titën e të kyrësatë. Po të lutemi ti mëshirë për ne e të gjithë, që të bëjmë pjestarë në jetën e pasosu. Me Marijën Virgjën Pilinë se në shënë e zetën patën e sa. Me shenjtërit apostu e gjithë shenjtërit, që gjithë kërët e pëqyrë, që se bashku të madrojnë dhe të lëvdojnë, dhe prjesë të rishtin, dhirin të tëmë. Në për krishtin e me krishtin e dhe në krishtin, i roatu i qenë për shëqën, në bashkin e me shkiri i qenë, dhe shkotë të të mërimi dhe të lakimi, për të qenë shikuj, dhe të jeronë për që të më frenë kafe, dhe të t'jemë sigur për Zotë për Zotë. Nuk e fritë të shpreze në lëme, ardhe në të shpërin të arë të Jezu Krishti. Dhe sot një mërë, Jezu Krishti, Jezu Krishti, Jezu Krishti, Jezu Krishti. Po të Zotë Jezu Krishti, nuk e të në posë dhe du, për e pacën, për ju jak pacën. Mosë në shkion kate të, për fejnë e kishën. E pia saj, si për dobleze sate, pacë e bashkë. Ti që jeton në vërëndan, në shekri të shekri dhe. Amen. Pacha së dhëtë që më vërëndë i. Në shekri dhe. I jam në i qenë në pacha të në vërëndë. Thank you.
Ja qenë që ty, ja I që ishtë një kakë të vetës, për lumë të ta, se të në të grishë të vrejtën e qenë që ty.
të lutemi. Moj për lutemi o hirim qeshëm, i afrojnë në mendërin dhe që lirë, dhe të panë johë, gjithë shërdesë sate, dhe të përmjë fungimin qenjë që kemi marë, të vazhdoj të jetoj dhe nësishë në për Krishtin i Zotin tonë. Dalë në motra para se të luat në kimin, të shëroj të falenderoj me gjithë zemën për punën të uaj që bani me tërë familji, së bashku me të pagëzumit e diocezës tonë kuta. Njëkosisht, juftoj të shkoj me të një të pafajtë, shpajsu, sepse kemi ime lutën e përvujtëmi, kemi kërku pëshirë në zotë. E besojnë që e kemi marrë dhe vazhdojnë a liftu pak zubit që të bajnë një të njërë. E ju rajë fejstën e pashve që të aty me qërë në kompallë, nuk këtë komponësimi të ku edhe një herë dheri të fejsta e madhe e njërës e Zotë të tonë. Zotë i qohë me ju. Da në shpirtin. Ju bekohë dhe ju rujtë ju i që të pushteqëm, Ati, vivit dhe shpirë të shenjë. Amen. Shkojme në paqë. Amen.